Tani, neimin dalju shumë tek tek sa i takon rekomandimit 10 dhe kemi dhënë të dhëna në lidhje me zbatimin e parimit të proporcionalitetit si dhe procesit të rregullt ligjor. Sa i takon uniformizimit, tani është diçka shumë e vështirë të flasësh për uniformizimin, sepse prokurorët janë të pavarur dhe nuk kemi asnjë instrument që të ndërhyjmë për shembull në uniformizimin e kërkesave për caktim masës sigurimi, për masa dënimi. Drejtuesi i SPAK dhe asnjë autoritet tjetër në prokurinë e posaçme nuk mundet që të orientojë apo të detyrojë një prokuror që për një kategori çështjesh prokuror që për një kategori çështje të mbajnë të njëjtin qëndrim. Për shembull, unë dhe Klodiani mund kemi të njëjtën çështje për të njëjtën vepër penale, për shembull për shkeljet barazisë në tendera. Prokurori unë kërkoj arrest në burg, Klodiani e vlerëson në për të proceduar me dyrin paraqitje në policinë gjyqësore. Sepse i tillë është sistemi, prokurorët janë të pavarur dhe është e vështirë të gjesh mekanizma për ta uniformizuar këtë praktikë. Sa i takon proporcionalitetit, unë bash të dhëna konkrete, unë dalat e masat e sigurimit, por edhe në hyrje trajtova masat e dënimit dhe llojet e dënimeve, ku përmenda që në mos gaboj masa e dënimit me burgim zënë më pak se 60% dhe dënimet alternative, me gjithë se po flasim për prokurinë e posaçme, kryesisht subjektet ndjekjes penale janë të krimit organizuar apo persona që kryen vepra penale me natyrë korruptive, më rezulton që kemi mbi 30% të rasteve që kemi kërkuar dënime alternative. Dhe kjo ka të bëjë edhe me proporcionalitet. Me gjithë atë, vretja merret në konsiderat në dhe diçka e nderuar zoti Majko, sa i takon zbatimit të rekomandimeve. Ne vihemi pak me vështirësi faktikisht si institucion. Pse? Sepse rezoluta miratohet në datën, për shembull, 10, miratohet në 6 korrika, 4 korrik, se mbaj mend. Dhe pra ne na jepën rekomandime për vitin 2023, në një kohë që në dispozicion ne kemi jo më shumë se 4 muaj, marrë konsiderat dhe gushti që është pushim, kështu që vihemi çik vështirësi dhe po ta shikosh edhe në fjalën, po ta shikoni në fjalën time, unë përmenda që një pjesë të akteve, për shembull të rregullorëve etj. Kanë kaluar për miratim 2024, madje 3-4 prej tyre janë miratuar sot që flasin, por s'mund t'i raportoj sepse do jenë pjesë e objektit të diskutimit për vitin 2024. Se i takon hetimeve për subjektet e ligjit nr. 84/2016 apo subjektet që nështrojnë procesit të vetingu. Tani, të diskutim duke të mbaj, më sa mbaj mënda kemi bërë edhe vitin e kaluar në këtë komision. Duhet kuptojmë që SPAK ka një rediksion të kufizuar. Kemi vetëm subjekte që kemi gjyqtarë të gjykatës së lartë, gjyqtarë të gjykatës kushtetuese dhe prokurorët e përgjithshëm, prokurorët e prokurisë së përgjithshme. Këta janë subjektet që ne hetojmë, të cilët i nështruar procesit të veting. Dhe sa i takon këtyre subjekteve, ne ju i keni të dhënat, janë 4 të proceduar për subjektet të cilët nuk kanë kaluar procesin e vetingut. Janë proceduar penalisht, janë dërguar në gjykatë, për një është marrë vendim fajësie në dy shkallë gjykimi, madje kemi raste dhe konfiskimi pasurie, për një me vendim të formës prerë, për tjetër në shkallë parë kemi konfiskuar pasuritë, po flas për subjektet e reversimit, antar të gjykatës lartë apo antar të gjykatës kushtetuese. Nuk duhet të adresohet gjithçka tek SPAK sepse nuk na e ka lënë ligji neve. Pjesën tjetër së subjekteve që përbëjnë dhe pjesën absolute, numrin absolut të subjekteve që nështrohen ligjit nr. 84 të vitit 2016 i parkasin prokurive të jurisdiksionit të përgjithshëm. Patjetër, ne duhet të jemi të vëmendshëm kur në një vendim të Komisionit Pavarur Kualifikimit apo të Kolegjit të Posaçëm të Apelimit ka indicie, ka të dhëna që mund të jemi para një vepre penale me natyrë korruptive dhe këtë rast na bën kompetent vepra neve, jo subjekti, të fillojmë çështje penale. Dhe kjo ka ndodhur, që do thotë një gjyqtar shkallëpar apo prokuror shkallëpar apo në apel është shkarkuar nga vetingu, nga leximi i vendimit
të Komisionit pavarur të kualifikimit, ne kemi përfituar indicje që mund të jemi para nenit para një vepre penale me natyrë korruptive, siç është ai korrupsioni pasiv gjyqtar prokurorëve dhe funksionarëve të drejtësisë. Kuptohet, indicia është vendimi, pastaj ne kemi bërë disa verifikime, kemi krijuar bazën mjaftueshme të dhënave dhe kemi regjistruar procedime penale të cilët janë në hetim. E kemi bërë këtë, por thash nuk duhet të kërkohet e gjitha tek ne për shkak të jurisdiksionit. Sa i takon vendimet të zgjatjes apo zgjatjet e afatit të hetimeve, është natyra komplekse vetë hetimeve që ne kemi që bën që hetimet të zgjaten. Jo pa qëllim ligjvënësi kur ka parashikuar për shembull afatet e hetimit për veprat penale që hetohen nga krimet nga prokuroria e posaçme ka parashikuar 6 muaj, kurse për prokurorinë e jurisdiksionit përgjithshëm 3 muaj. 6 muaj me një drejtë me drejtë zgjatje dhe 6 muaj të tjera. Se është kompleksiteti i hetimeve që të detyrojnë që të bësh zgjatjen dhe ose të vihesh para pamundësisë të përfundimit të hetimit brenda afatit 6 mujor. Sa e takon atë asaj që Komiteti Shqiptar i Helsinki thot raport me ndërtimin e strategjisë për hetimin e zgjedhjeve që e krimeve zgjedhore që do mund të ndeshen gjatë vitit të ardhshëm, vitin 2024 për sa kohë 2025 për sa kohë është një vit zgjedhor, unë bashkë me stafin tim ne kemi filluar përgatitjet dhe në muajin janar do bëjmë prezant edhe publike strategjinë që ne do ndërtojmë për hetimin e veprave penale. Do më thënë që kanë të bëjnë me zgjedhjet e vitit 2025. Kemi filluar faktikisht që tani po punojmë, sepse duam të i dalim para punëve. Gjithashtu edhe për krimet zgjedhore të hetuara, gjatë vitit 2023 prap ka numër në rritje. Është rritur numri i krimeve zgjedhore, është trefishuar që janë hetuar gjatë vitit 2023. Zëduani, shumë faleminderit. Atëherë